Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Presidentja e vendit Vjosa Osmani po merr pjesë në samitin për paqe për Ukrainën që po bëhet në Zvicër, i cili ka mbledhur liderët botror por të diskutuar për rëndësinë dhe mënyrat e vazhdimit të mbështetjes për Ukrainën. Nëpërmjet një videomesazhi Osmani ka deklaruar se si në Kosovë ne i bashkohemi thirrjeve në të gjitha atyre që shtyhen përpara konceptin e paqes. Si që dim nga përvoja jon e hidhur në Kosovë, nuk mjafton që thjesht paqen të shohim si koncept të izoluar. Sepse ajo në mas të madhe varet edhe nga drejtësia, drejtësia për viktima, drejtësia nga për ata të cilët kanë vuajtur më së shumti gjatë luftës. Kështu që si Kosovë, ne i bashkohemi thirrjeve të gjitha tyre të cilët shtynë për para konceptin e paqës së drejtë, pra paqës së ndërlidhur me drejtsinë për viktimat që kanë vuajtur gjatë luftës. Si Republikë e Kosovës besoj që jemi në një pozicion në krahasim me të gjithë të tjerët që marrin pjesë në këtë samit që të ndajmë historien tonë, tregimin e Republikës së Kosovës si një shtet që është ndërtuar nga zeroja, si një shtet që ka vuajtur shumë, si një shtet që ka sakrifikuar shumë. Me gjitha të jemi shëndruar në një model të demokracis dhe të aleancave të fuqishme. Sepse, si që e thotë shpeshë dhe vetë presidenti Biden në kohë të rënda, më rëndësishmja është se për çka qëndron dhe po ashtu se kush qëndron me ty. Kështu që njësoj si që kanë qenë aleancat të domosdoshme që të shpëtohet Kosova nga regjimi genocidal, njësoj është po aq e rëndësishme që tani kur po rrezikohet e gjithë arkitektura e sigurisë në Evropë nëpërmjet agresionit rus, që ne të qëndrojmë së bashku, si aleat që besojmë në të njëjtat vlera, që të mbrojmë të njëjtat parime që janë mbrojtur në vitet e 90-ta në Kosovë. Në kuadër të samitit të paqes për Ukrainën, presidentja Vjosa Osmani ka takuar homologun e saj malazez Jakov Milatovic. Osmani ka thënë se në kuadër të samitit me presidentin e Malit të Zi, diskutuan për rëndësinë e aleancave dhe koordinimit në mbrojtje të demokracisë dhe paqes. E këtë fundjavë vend pushimi zviceran biliqenin e Lucernit do të transformohet, ndërkaq 10 lider botror dhe mira, ushtar dhe polic do të zbresin në Bürgenstock për të marrë pjesë në samitin për Ukrainën. Më shumë se 90 vende dhe institucione globale po marrin pjesë në këtë ngjarje e cila synon të diskutojë parimet bazë për përfundimin e konfliktit në Ukrainë. Zviceranët shpresojnë se samiti i Ukrainës mund të prodhojë skicat e para tentative për një proces paqeje rreth 28 muaj pasi Rusia pushtoi fqinjen e saj. Ky është grumbullimi më i madh për Ukrainën që nga pushtimi në shkallë të gjerë. Por me lojtarët kryesor si Kina që qëndrojnë larg dhe presidenti rus Vladimir Putin ka lëshuar një ultimatum të ri duke kërkuar kapitullimin e Ukrainës dhe duke e quajtur atë një propozim paqe, pritjet për përparim të rëndësishëm janë të ulta. Rusia nuk është ftuar. Për Ukrainën vetëm fakti që po zhvillohet ky takim është pozitiv. Politikanët në Kiev kanë përshëndetur çdo pjesëmarrës të konfirmuar si një gjest mbështetjeje. Për ta, samiti gjigant duhet i tregoj Moskës se bota qëndron në anën e Ukrainës dhe të së drejtës ndërkombëtare. Ky samit u diskutua për herë të parë kur situata në fushbetej dukej më premtuese për Kievin, një moment kryesor për të përpjekur për të formësuar kushtet e çdo marrëveshje të ardhshme të paqes. Por pjesëmarrja është më pak premtuese se sa shpresonin dikur Ukraina dhe Zvicra. Presidenti Amerikan Joe Biden nuk do të vi personalisht një vendim që shqetësoj Zelenskin. India, Brazili dhe Kina nuk do të marrin pjesë ose do të dërgojnë përfaqësues të nivelit të ulët. Zyrtarët rusë janë rreshtuar për ta cilësuar ngjarjen si të parëndësishme. Sipas ministrit të jashtëm të Rusisë Sergei Lavrov, ajo është e pavlefshme dhe një rrugë qorre. Por Moska megjithatë i ka shtyrë aleatët e saj të bojkotojnë samitin. Takimi në liçenin e Lucernit do të përfshitet nga pikat më pak të diskutueshme në formulën e paqes të presidentit Zelenski, e ato janë çështjet e sigurisë bërthamore, dërgimi i ushqimit në tregjet globale dhe kthimi i fëmijëve dhe të burgosurve ukrainas të rrëmbyer në shtëpi. Në kuadër të shërimit të 25 vjetorit të çlirimit, sot në banjë të Malishevës aterroi aeroplani i parë civil në pistën e aeroportit të vogël bujqësor. Pilotët u shprehën të emocionuar dhe falenderuan autoritetet lokale për bashkëpunim. Kryetari Malishevës, Ekrem Kastrati, i pranishëm në njërin nga këta aeroplan, tha pas aterrimit, rifunksionalizimi i këtij aeroporti hap mundësi të reja ekonomike e aftësimit të kuadrove për pilot të rinë nga mbarë vendi.
Nesër është festa e Kurban Bajramit, ku me këtë rast kryesia e Bashkisë Islame të Kosovës njofton besimtarët dhe opinionin se manifestimi qendror për territorin e Kosovës mbahet në xhamin e madhe në Prishtinë. Në mesazhin drejtuar qytetarëve, myftiu i Kosovës Naim Tërnava bëri thirrje për mirëkuptim, tolerancë dhe solidaritet ndaj njëri tjetrit. Të dashur qytetarë, festat tona fetare duhet të shfrytëzohen për të sjellë lumturi dhe gëzim në zemrat e atyre që kanë nevojë. Duke trajtuar të smurët e vizituar të afërmit, duke shkëmbyer urime me miqtë dhe duke i mbjellë këto vlerë në mendje dhe zemrat e fëmijëve dhe të rinjve tanë. Vetëm kështu forcojmë edhe më shumë trungun ton familjar, e ushqejmë atë me vlerat fetare dhe kombëtare dhe e ruajmë atë me një pastërti fisnike, ashtu siç e kemi amanet nga të parët tanë. Andaj me këtë rast lutë Zotin e madhruar që të na mbuloj me paqen, bekimin dhe mëshirën e kësaj dite të bekuar. Ti fal vendit tonë dhe mbar botës mirësi, begati, siguri dhe stabilitet. Ne si qytetarë të këtij vendi duhet të punojmë në promovimin e paqes, për hapjen e vëllazërisë dhe tolerancës, larg konflikteve dhe luftrave, gjithherë të gatshëm për të konsoliduar vlerat e vëllazërisë dhe bashkëjetesës njerëzore. Le të mbetet kjo fest simbol i sakrificës, shërbimit dhe bindjes ndaj Zotit të plotfuqishëm, me thirrjen për qytetarët që të frymëzohen nga kuptimet e unitetit, dashurisë dhe paqes, e larg urrejtjes e përçarjeve. E sot sytë të gjithë shqiptarëve janë të drejtuar nga Dortmundi, atje ku futbolistët Kuqezin do të përpiqen të shkruajnë një faqe të re dhe të lavdishme në historinë e futbollit shqiptar. E për të marrë më shumë informacione lidhur me këtë ngjarje, do të lidhemi tani drejt për drejt me kolegun nga redaksia e sportit Arben Berisha. Përshëndetje Arben, dhe si është atmosfera atje pasi e dim që më mira shqiptar do të jenë në stadium në përkrahje të kombëtarës? Përshëndetje të flutura, si që dhe po mund të asini prapa me këtu në qendër të Dortmundit është krejtësisht të kushtuar nga tifozët qytetarëve të gjitha tremave në vërtet që nga orët e hershme të mëngjesit vazhdojnë të ngrohin atmosferën gjithë një vërtet për pavarësisht se ka edhe rreth 6 orë deri në fillimin e kësaj ndeshjeje, por nëse pritjet le të bëjnë janë minimale për ndonjë rezultat, atëherë ajo për çfarë janë të pa diskutim për çfarë janë vlerësuar dhe vlerësuar shqiptarët është për atmosferën që kanë sinqerisht të Dortmundit në këto 2 ditë pra vitin e djeshme dhe sot ku do të zhvillohet takimi. Do të jetë një ndeshje e vështirë pa diskutim, por për kraha jo vetëm në sheshet e Dortmundit, por nuk do të bëhen në tribunat e stadionit Signali Iduna Park. Në të vërtet, pjesa më e madhe e ulëseve do të jetë zënë nga tifozët shqiptarë që kanë arritur të sigurojnë një numër të madh biletave, nëse miri mbetet të shihet kur në momentin kur të zhvillohet ky takim se sa në të vërtetë do të dominojnë zhurra aty që e kanë gjithë kaltat e italianëve, kampionë aktual evropian që hynë natyrisht një nga favoritët e grupit, por që pjeva në pavarësisht se është një grup jashtëzakonisht të vështirë, nuk ka çfarë të mund dhe të shkoj në fitore, natyrisht për secilën ndeshje në mënyrë që ta tejkalojë vetëm në kështu për herë të parë, nëse vini 2016 ishte hera e parë e kualifikimit, që jo vini 2024, jetë hera e parë që Shqipëria e kalon fazën e grupeve të një kampionati evropian. Prandaj, atmosfera vazhdon të ndrohet pavarësisht uljeve të temperaturave në vazhdimësi, dhe motit shumë të papërshtatshëm, por besoj që do të jetë shumë gratë sonte në orën 20 në Signali Iduna Park. Arben, faleminderit për gjitha këto informacione dhe shpresojmë që sonte do të korim fitore. Vazhdojmë edicionin e lajmeve. Në Pashtrik është përuruar shtegu i liris, ku përgjat ti ka vende për kujtimore që rikujtojnë biteja të ushtarëve të ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Vetë shtegu do të shërbej si vend rekreacioni për dashamirësit e ngasjes motocikletave. Në Pashtrik u përuruar shtegu i liris, projekt që përkujton sakrifisën dhe heroizmin e luftëtarëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Përveç vend përkujtimi, shtegu i liris do të shërbej edhe si pist për gara me motocikleta, i pranishëm ishte edhe kryeministri Albin Kurti. Jemi ne, populli, pasardhësit e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, të cilët kremtojmë edhe çlirimin e vendit tonë, por njëkohësisht përkujtojmë
sakrificën, flijimin, rënjen heroike të atyre dëshmorve, të cilve ua kemi borgj edhe gëzimin e lirisë edhe shtetin që e gëzojmë. Lavdi gjithë dëshmorve të ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe u qoftë i mbar rrugtimi të gjithë motociklistëve pjesëmarrës në Kupën e Kosovës. U tha se Shtegu nuk është vetëm vend për kujtimi e nderimi, por edhe një frymësim për brezat e ardhshëm. Një shteg që ka një domethënie jashtëzakonisht të madhe, një shteg që do përjetësohet me emrin e tij dhe brezat që do vinë mbrapa, duke u nisur nga emri i Shtegut të Lirisë, do kujtojnë vuajtjet që ka kaluar populli i Kosovës për të arritur në këtë ditë ku sot ne po gjejmë rrugë të ndryshme që të bashkojmë kufirin e shqiptarëve mes vete dhe të heqim barrierat që kemi pasur deri më sot. Realizimi i këtij projekti shënon një moment të rëndësishëm për të kujtuar dhe nderuar sakrificën e atyre që ranë për lirinë e Kosovës. Me përballje me armikun u ballafaquan 42 bashkëqytetarë tonë, të cilët edhe dhanë jetën në këtë vend. Dhe ne këtu ku po shkelim në përgjakun e tyre. Nga poshtë lapidari i parë që është e deri të Shtegu ku fillojnë motoristat, në fakt komplet kjo pjesë ka qenë me trupat e ushtarëve bashkëqytetarëve tanë. Ky shteg do të ofrojë një kombinim unik të historisë dhe sportit për të gjithë vizitorët dhe entuziastët e motocikletave. Ndërkohë në Prishtinë është mbajtur Akademia për kujtimore me rastin e 25 vjetorit të rënjes së katër dëshmorëve të kryeqytetit Nezir Gashi, Arianit Berisha, Venet Bajramaj dhe Uran Ajeti. Me këtë rast u tha se këta djemë ranë dëshmorë duke mbrojtur gra, fëmijë që po sulmoheshin nga ushtria e policisë sërbe. Me këto banda paramilitare është luftuan katër djemë, po e hynë në hak asnjëri. Secili matrim se tjetri ishte një luftë e pabarabartë. Ndonë se këta trima e këshin vrarë frigën, ishin djem shkreptim, shtatë bajrak, që për Zotin më të dhimët me i vrarë për gjak. Nuk frigoj veneti, vërsule ju rana jeti, silte në shkia Arenit Berisha, fytas me shkia Ardioni, të gjithë student të Universitetit Prishtinës. Dita 15 qershore të vitit 1999 është ditë e dhimbjes, por sot e kujtojmë edhe atë të krenarisë. Ditë e dhimbjes sepse në akun e slirimit të vendit nga pushtusi shekullor, kur mendohej se përfundimi i krimeve, vrasjeve e torturave ndaj popullit shqiptar kishte ardhur fundi, kur forcat paqëruese kishin filluar të krijojnë terren të sigurt nga gjithë ato ditë të errëta për Prishtinën e Kosovën, vriten Neziri, Arianiti, Veneti e Urani, nga ata që krimin etnik e kishin të ushqyer ndër vite e nuk mund ta përballonin humbjen e tyre dhe lirinë e tjetrit, lirinë e shqiptarit. Kjo ditë sot me 15 qershorit shënon një paradigmë tradicionale dhe eksploron dimensionet të shumë anshme të dhimbjes dhe humbjes tragjike për familjet tona. Prandaj, ju që tani jeni pjesë e jona për 25 vite me radhë, pjesë e pandashme jo vetë dhimbjes, po edhe emocioneve, e kujtimeve, falënderime të pafund për sot, për dje, për nesër. Të nderuar shikuesi, ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për momentin, miru pafshim.